Duhet një diplomë e shkollës së lartë edhe thjesht për të marrë siguracionin e makinës. Gjëra të çuditshme ndodhin në këtë vendin tonë. Në ekspert i sigurisë rrugore Artur Sulça është me ne në studio. Gjithashtu do të kemi edhe një lidhje shumë interesante për ta kuptuar konkretisht në fakt atë që pritet të ndodhë nga 2025-a me zonjën Mimoza Hajdarmataj. Besoj kemi dhe në këto çaste. Mirëmëngjes zonja Hajdarmataj. Riktheheni si përfaqësuese e Shoqatës së Siguruesve të Shqipërisë. Por le ta fillojmë nga eksperti dhe më pas zonja në lidhje Skype. Shqip, kjo primus malus të kuptova. Abemus papam dhe gjithë vazhdimi latinishtës, çfarë ndodh? Okej, parimisht parimi i bonus malusit është në të gjithë vendet e botës. Dhe është diskutuar dhe vitet më parë. Mund të them edhe para 10 vjetës, e para 15 vjetës është diskutuar ky problem. Por fakti që nuk është aplikuar që para 2013, si nuk është aplikuar, ishte sepse kjo korespondon me vlerat vogla që ka polica sigurimit që shiten në tregun të polica sigurimit dhe detyrueshëm. Sepse e ky ishte një element, përsa ko është 17.000 lek, po themi, ishte një policë sigurimi, 17.000 lek, një policë sigurimi 17 të reja, po flasim, apo 20.000 të reja, bonus marshë të rriste, po themi, një 15%, që a i që bënda aksident, a i që ka makinë në luksit, nuk e ka problem fare, ta pagojat e pra, nuk e ndjen, ashtu si që nuk ndjen edhe penalitetet e gjobave për shkeljet të ndryshme rrugore. Në këtë këndë vështrim, nuk kishte dhe nuk është aplikuar. Por, përsa ko Flave ju jeni i rregullt, si drejtues automjeti, përsa ko Artur ishte i rregullt, apo dhe Taka Maraman dhe qytetarët e tjerë, atëherë kjo rregullsi në një farë mënyrë dhe duhet shpërblyer. Pra, kur ju nuk e keni backgroundin tuaj, historikun tuaj, e keni zero aksidente, atëherë është krejt normale që në rasën e të dy, unë kam në historikun tim që kanë për plas makinë, po them, ju nuk keni, kemi të njëjtën makinë, atëherë edhe të njëjtën moshë, atëherë nuk ka sens ta pagojmë. Pra, kjo të bën që ti të jesh i kujdesshëm. Jashtë ndihet më shumë sepse nëse bën një aksident, shkon e ke 1000 dollar policën sigurimit. 1500 dhe kur ti përfshihesh në vit disa herë, atëherë ti quhesh me risk lart e nuk të merr njerëj. Ke shumë të drejtë, megjithatë sikur ky të ishte një vend normal do qëndronte ekologji. Për këtë unë këtë sepse unë vi çdo masë që e marr nga qeveria për të ulur numrin e aksidenteve, nuk e ka ndryshuar numrin e aksidenteve. Është krejt normale sepse ne vetëm për në 1 janar kuptoj, por thjesht janë parë njerëz për të vjel, jo për të. Është, po unë kam thënë në Shqipëri aksidenti shikohet si statistik, nuk punon njeri për ta eliminuar aksidenti, po vetëm shikohet si statistik. Dhe thjesht si 7 mujor, ne kemi rritjen e numrit aksidente me 20%. Pra, asnjëherë nuk është parë, po gjithmonë bëheshin statistika që të prishin mendet dhe nuk bëhesh llogaritja e frekuencës së aksidentit. Llogaritja e frekuencës së aksidentit në 2013 apo 2014 dhe deri sot po ta shikosh, është po ajo. Pra, numri i aksidenteve në tërësi, duke marrë aksidentet e thjeshtë me dëm motorik ose dëm pasuror, që ose të themi, por dhe me plagosje, apo dhe ato tragjiket, po të shikosh si numri aksidente është po një, por ne ndërkohë është rritur numri i mjeteve, po ndërkohë që janë rritë kilometre dhe rrugës, pra, nuk do të ndodhin. Ndërkohë që po investohet, po nuk është investuar për dhënë zgjidhje. Është investuar për futur legët në xhep. Mimoza Hajdarmataj, shoqatat e siguruesve nuk kanë qenë dhe aq të lumtur nga këto formula të reja. Pse? Në fakt, Flavio, nuk mund të them s'kanë qenë të lumtur, sepse kjo ishte e pritshme, që kur hyri ligjin në fuqi, u bën përmirësime të vendimet në 2021-in, u tha që një ndër kriteret dhe detyrimet ka qenë edhe aplikimi i sistemit bonus-malus, thjesht kompanitë e sigurimit duan kohën e tyre të përshtatin sistemet dhe të qoftë sistemet e IT, apo edhe atë kalkulimin aktuaristik të gjithë këtyre koeficientëve. Pra në qoftë ju cituat kush do jenë faktorët e riskut, se cili faktor risku ka një metodë kalkulimi nga çdo kompani, se me çfarë koeficienti tashmë do shumëzohet ai primi aktual për dalë primi me bazë risku. Kështu që kompanitë kanë tashmë detyruar, nuk i erdhi fundi edhe pritjet,
AMF ja ka vendosur që tashmë të mbështet konsumatorin dhe ne si shoqat e kemi përshëndetur për hir të vërtetës, sepse është ajo që tha eksperti. Të gjithë nuk kemi pse paguajmë, se koncepti i sigurimeve është ajo pishnina që grumbullohen gjithë tarrat nga çdo prim, nga çdo kontratë, nga aty dalin edhe lekët për të bërë dëmshpërblimet në rastet e aksidenteve të një fishta, të shumë fishta, apo sidomos edhe ato me pasoja shëndetësore apo humbje jete. Kështu që gjithsesi është në të drejtën e tij. Në momentin që lidh një marrëveshje me një kompani sigurimi, ka një kontratë sigurimi të PL, duhet të informohet se me çfarë koeficienti është shumësuar, si ka dalë primi i tij. Pra, Flavio, për ta thënë shumë më shkoqur edhe për konsumator. Po, më shqeto. Kemi një prim aktual dhe do shumësohet me disa koeficient rrjesht për dalë primi me pasë risko. Nëse në kushtet ku jemi, se cili nga këto koeficient do ishte një, primi nesër që me 1 janar 2025-ës që konsumatori do paguaj, do jetë i barabartë me ata aktual. Në qoftë ti je një përdorues mjeti që nuk e kryer asnjëherë tëm, automjeti është brenda asaj kuqisë motorike që nuk përbën rrisk, apo ke qenë drejtuesi edhe mosha, gjitha këto faktorët janë nën, shumëtohen me, jo me një tashmë, po me 0.95, ti do paguash më pak, pra një ishi shumëtuar me më pak se vetja, do dalim më pak në fund a i primi që do paguash. A, e kundër ta, kjo malus, nëse ke qenë i përsëritës, sepse do hidhen gjitha sistemet e kompanive, do hidhen database historiku dëmeve të 5 vjetëve, moshtra, gjithë informacionet e tjera merren automatikisht nga sistemet e... Me gjithë, zonja Hajde Armata, e kam një kuriozitet. Dëgjojmë shumë ndryshime, ndërhyrje ligjore në çdo sferë të jetës. Me gjithë, si qytetar, nuk i ndjej këto ndryshime ligjore që të përkojnë me nevojën dhe interesin e qytetarit. Pra, po të marim këtë siguracioneve. Flitet shumë se si jo të gjithë do paguajnë njësoj, se si do ndryshojnë kjo gjë. Me gjithë, nuk e shoh shtetin të thotë siguruesve diçka për kohën e dëmshpërblimit, për shembull. Nuk e shoh shtetin të detyroj firmat private të sigurimit, që kanë licencën për këtë punë, paguajnë taksa, por marrin dhe paratë e një shërbimi të detyrueshëm, ti thotë që të rrisi normën e kthimit të parave për qytetarët, ose të garantoj një dëmshpërblim në masën 100% për qytetarët, nëse unë kam të detyrueshme pagesën. Ka një gjë që nuk shkon këtu? Edhe ju e para, zotë Suçi dytë. Ke shumë të drejtë që thua kështu, sepse në fakt po kemi një tendencë e shohim her pas here të shtetit që përpiqet për shkak politikave populiste elektorale të marrë përsipër dhe ose të edhe një herë të rikthej ato monopolet apo shtetësimet. Tregu i sigurimeve në fakt nuk është vetëm kërkesë e tregut shqiptar. Në gjithë botën, ka shumë kohë që është liberalizuar, në fund fundit, sigurimet janë dinjitet. Përse e them dinjitet? Marim sigurimin shëndetësor. Çdo kush që është i punësuar, gjithë jetën e vetë, paguan me dëshirë, pa dëshirë, një fi për sigurimin shëndetësor dhe sigurimin shoqëror për efekt pensioni. Ndërkohë, ti je i detyruar, nuk e ke atë paketë në xhepin tënd, që ke investuar në 20 vite e jetë dhe kur të vjen në rasti për të shkuar në spital, ti detyrohesh të shkosh tek ajo shëndetësia palas, por nuk e merr atë shërbim që ti do. Në të kundërt, në gjitha vendet të tjera ka eksperienca modele që duhet i kishim përshtatur edhe ne. Unë kam investuar, sot që më dua që këto lekë, kaq sa më takojnë, nuk dua t'i harxhoj në të shtetëror, po duhet shkon të privati dhe të shtojnë dhe diçka më tepër. Ndërkohë, shqiptarët kanë paguar sigurime shëndetësore dhe përfundojnë kur është në rrezik jeta e tyre të shkojnë të marrin shërbim, ose jashtë shteti, ose në privat. Dhe ato lekë janë të humbura për të. Njësoj është edhe skema e sigurimit për pensionin. Pensioni privat, apo shtetëror, unë i nda...
Nuk e di, nuk e kemi zonjë në ajtër madhe këtë qasit, japim pak ko, Sulqe? Nëse dhe shikojmë me që ju përmandot ligjit, dhe ishte ky momenti për diskutim, në përgjithësi ligjit që ka bërë Parlamenti Shqiptar në fushën e sigurimit dhe sigurimit detyrueshëm, ka qenë një tillë që ka qenë një paketë përgatit nga kompanit dhe nuk është bërë me konsultim të gjerë me ekspertët e fushës dhe gjitha më radhë, por është vendosur me ato, si që kanë përgatitur, ashtu e kanë quar. Po ashtu ligjin 32, në më thënë, pavarësisht sa përmirësime dhe vogla, që 20 milion ishte në 1995 dhe 22 u bë në këtë ndryshimin e fundit 2021. Pra 20 milion të vjetra. Pra, ndërkohë që policia e sigurimit na 5000 lek shkoi gati 20000 lek, na 5000 lek të vjetra shkoi gati 20000 lek të reja. Atëre shikon në proporcion. Pra, shikon në proporcion që punohet. Sepse gjithkohës brenda kompanive siguruese i janë politikanët që kanë aksionet të tyre. Nuk i përjashtojmë që në qofë se ata kanë pas pasuri, ka hyrë, se njëri mund tjetë me drejt, tjetër i sesh me drejt, por që ligjet asë njërë nuk e qenë... Nuk s'ka në vërë mund të akorruptu... Ligjet kanë qenë të tila dhe regulloria ka qenë të tilë, se është habitme, po të shikoni ligjin 32, dhe regulloren 125 të vidit 2021, që është në zbatim për këto demet, që po flasim, brandan ligjë këdhe regulloren, dhe formullë logaritje, unë s'kam parë në njëherë, asë në botë, asë i gjithë. Ligje je parimet e përgjithshme, dhe pasaj del regulloria në vjushmëri. Në frymën e ligjit. Në frymën e ligjit, për të zbatuar. Tek ne ke regulloren ke brandan ligjë. Pra, kompanit e përgatitën atë, në mënyrë të tilë për vetën e tyre. E bukur. Qa mund bëj një qytetar përveç se si puna ime që mos të pagu siguracionin? Atëre, nëse ju nuk pagoni të pëllën, nëse ju ndodhë një aksident, atëre, jo, kompania, byroja, e trajton rastin dem që keni shkaktuar ju, dhe pastaj, kompania që i e pati të dëmtuarit shumën e demit, do kthehet me padi regresi do ju kërkoj ju dëmin. Pra në gjykat, mas 5 vjetës ose 2 vjetës, do filloj do të kërkoj këtë të dëmit. Po në qëfë se unë dëmtojmë edhe këtu doja të kaloja të këzonja Hajdar Mate, sigurisht edhe reagimin e saj për ta mbyllur logikën, po për të rikëtër në fakt masës, ju përmëndët 2 milion lek, që është bërë 2 milion e 200 pas 30 vjetës. Do përmëndë, ju ka qenë 20 me dekretin e 95-ës dhe ta një është bërë në 2021 që në bërë 22 milion. E qartë. Pra, më imagino kur polica ka lëvizur... Asë nuk është indeksuar të pakëtën. Zëve Mimoza? Ate, më duhet t'ju këndështoj pak, sepse në fund fundit edhe sigurimet janë në biznes. Çdo biznes është i orientuar, logikisht ka edhe pjesën e fitimit të saj. Por, më besoni, tregu i sigurimeve, ashtu si dhe bankat, janë të monitoruara nga autoritetin mbikëqyrjes financiare, nga instrumentat të tjera dhe ndërkombëtare. Ato një pjesë të tyre janë edhe... Më falë, koeficienti shumës kapitalizuar, i cili ndryshu në 18-ën, në 2018-ën, korrik 2018-ën, kër ishte zotë Enver Koçi, ne kemi pas koeficientet e... i Italisë të luftës dytë botërore, dhe kure kemi bërat regulore. Koeficienti shumë së kapitalizuar për logaritin e dëmit shëndetësor të njerëzve. Dhe, përveç, ajo luftës dytë botërore nuk korespondon me Shqipërinë në 95-ën apo 2021. Pra, këto janë veprime që, po të shikosh, së unë përju specifik, sepse merem në këtë fush pak. Ja ka gjimë, zërë e dërmate se është në distantë. Jo, unë mendoj që për mos nga truar edhe konsumatorin, apo dhe ne për qënë qartë me njëri. Tani që është replika e shëqërimit sigurimi, jo, do të gjëjmë, t'ja japim kohën teknike. Regjia ma konfirmoni nëse kemi zonjën Hajdar Mataj, t'ja japim pak kohë teknike, përshkak se është e drejta e sajtë, është momenti sajtë. Ja, pas karë nuk është. Do të mirë kuptojmë është delikatëm. Një dhe një mesaj interesant, më thotë, është qikë si kundra drejtave të njeriut këtë detyrimi për siguracion, se cilje zgjedhë vetë nëse do apo nuk do, që detyrisht asë një nuk e shtronë faktin nëse duhet jetë e detyrueshme. A ka të bëjë kjo me eliminimin e aksidenteve, apo e shtonë numërin e tyre? Pra, a mos do ripare gjithë qasja?
qasja i qëndrojmë asaj që tha zonja Moza që është një biznes që kanë kompanitë. Dhe bonus malus në ka gjithë bota. Sepse, dhe ka kompani, nëse ju jeni recidivist dhe çdo vit, bën një aksident, unë nuk të marrë se e me risk të marrë. Po, ka të kompani që të ose të thotë, nuk të marrë ose e ke 1.000 euro. E qartë. Hajdar Mata, duhet ta kemi. Fjala juaj, replika juaj. Shiko, nëse po krahasojmë, tani mund të krahasojmë sa është ta paguajnë shqiptarët për një TPL, dhe sa paguhet në një vend të Bashkimit Evropian apo dhe në vendet kufitare. Kështu që nuk mund sajohen kështu gjëra të bëhen këto lloj krahasimesh. Jam në linjë? Po, jeni. Po, ndje. Do të thonë, nuk janë këto argumenta sepse fundit çdo formulë, çdo kalkulim ka koncept aktuaristike. Një TPL në Shqipëri kushton 170 lek, 1700 lek vjetra, ndërkohë 17000 lek vjetra, ndërkohë në çdo vend të botës as nuk quhet në përmend që të jetë ky çmim në kushtet ku çfarë dëmi kompania merr përsipër të mbuloj dëmi që ti shkakton palëve të treta. Imagjinoni vetëm para 2-3 ditësh një aksident i shtatëdhjetë në autostradën në Tiranë-Durrës. Dhe ka, dhe 90% të aksidenteve, moza më falë, 90% të aksidenteve që ndodhin në Tiranë-Durrës i ke te mbi kalimi para se të kthehesh te Gjiri Lalsit për një tabelë elektronike për të lajmëruar që kujdese ka trafik në dy drejtime, se vinë me shpejtësia është 90 km/h, shpejtësia lejuar aty, dhe në pjesën mbrapa kulmit të mbi ngritjes, dhe aty vjen trafiku. Ai godet parën 2, goditen 7. Pra për 1 milion lekë të vjetra që duhet ta zbatojë RSH-ja, do t'i paguaj. Dhe aty po kemi i ke arshën, po ke edhe policinë e shtetit, ke një rrjet të tërë të përgatitur të mashtrojë një sigurime. Ti përgjigjemi, moza, dakord jam me ju te kjo se ka dhe... Të lutëm, vetëm ta gjurë se është në skajë. Jo, thjesht për efekt teknik. Okej, më falë, moza. Në qose flitet me argumenta, çfarë ndodh sot, çfarë ka ndodhur para një viti, çfarë ndodh, faktin të PL-ja është një vjeçare dhe kalkulon çdo kompani, sa i ka pas dëmet, sa janë dëmet e pritshme dhe për vitin pasardhës. Kompanit po përballen sot me lloj-lloj mashtrimesh, duke filluar që nga tjetërsimi i ngjarjeve, i aksidenteve, kushtet fitori, duke marrë automjete, duke i vënë afër njëra tjetrës, duke fajuar përplasje që të marrë një të mshpërblim të pamerituar, të vërtetë këto janë të gjitha jetojmë në Shqipëri. Ne bijem dakord që të PL-ja pa tjetër duhet diferencuar, dhe duhet diferencuar në mënyrë që dhe konsumatori ta llogaritë vetë kur bën shpenzimet e veta të familjes, do blej një automjet të ri, do llogaritë një vetë, do të blej më shumë se 10 vjeçare, apo do të blej të një periudhë deri 5-10 vjeçare. Pra, nëse je duke bler një automjet shumë tjetër, automjeti ku sa del në rrugë bën një aksident, se është i dielli, nuk e ka sistemin të përshtatur. E kundërta, nëse ke një automjet të fuqive të mëdha, fuqisë më madhe motorike me shpejtësi që hecën edhe merr para të tjerët dhe aq më tepër dhe riparimet janë kushtojnë kompanive më shumë, do paguash pak më tepër. Pra, dakord jam me bonus malus, unë s'kam vrejtë tek ajo. Jo, të performanca ndaj publikut është çështja. Atëherë, në qoftë ti po bën llogaritë kompanive sigurimit, kjo është e drejtë, sepse hajde ulëm i bëjmë llogaritë. Jo, po llogarisim xhepin e qytetarëve zonja Hajdermata. Jo, unë thash vetëm një gjë, moza. Pse, më falë, të lutem, si koleg po flasim këtu, thash këshu, pse u prit dhe në 2018 që ndryshoash koeficienti shumës kapitalizimit? Më kupton? Unë nuk mund përqyqem për kohën kur ka ndryshuar gjëra. Ne jemi sot po flasim për një regulore. Kjo është konteksti sot. Ligji është ndryshuar në 2021-in. Sa është, zonja Hajdar Mataj, ma bëni pak më thjesht, sa është maksimumi që mund t'i shkojë dikujt siguracione? Jemi ke 170 sot, sa, për që shifre është po flasim? Ta një plavi o ta të shpjegova pak a shumë formullën, se të nuk jo, të nëmi të nga formullën. Jo, flasë ma epni më trash me plus minus. Formula, nëse, po hapun të shambull, po marim një klas të dëmeve.
është koeficienti, fillon shumë dhimi nga 0.95, mund shkoj shumë dhim deri në 1.5. Pra, ai që do paguaj më pak, ose... është shumë do njëshin me 0.95, pra 170-ja e shumë zuar jo 150. Me 0.150. A, në qovë se ti, ke bërë dëme të përsëritura 2 ose 3 dëme, do të shumë dojsh me 1.5. E, kuptoj, po më. Që e 170-ën me 1.5, ka që do jetë rritja. Këto janë kufit e koeficient dhe minimal dhe maksim. E, qa. Edhe për këta. Po të marrë dhe edhe një shumë, se ndoshta atë gjithë janë të interesuar. Për klasë për kuqin motorike, statistikisht, makinat, po fillojmë nga smarti, që janë 1300 kubik, deri në 3000 kubik, kjo është kalkuluar. Edhe këtu koeficienti fillon shumëzimi me smartin 0.92 dhe do shkoj të po të jonë, se të jam shumë një të mjë po të hamëri. Të forestrada 3000 kubik që për shumë të flasë për vete këtu. Shumë të odhë me 1.25. Po pra, jo më vazhdoj pa taksa. Por, Flavio, jemi qytetarë shqiptarë, statistikisht, shqiptarët në gjithë të gamë fuqive motorike, 63% automjeteve janë deri te niveli i shumëzimit me 1, deri te 2000 kubik. Pra, ka makina të vogla deri në 2000 kubik është një ofër tregut. Pak gabim 60-65. E vlerësoj qëndrimin tuaj. Njëherë, 30% janë me këto me fuqit ullot motorike, me njëherë paguajnë më pak. Krye vepër, falenderit shumë, Mimoza Hajdar Mataj, nga Shoqata e Siguruesve Shqiptar, falenderit Sulqe. Shpresojmë që të kemi sjell pak sa sqarim të këto lajme që i dëgjojmë këtu në distancë dhe kanë tendencën që të kenë dhe të afrojnë dorën të xhepi i njerëzve, kështu që le të jemi me këmbë në tokë dhe me mend në kokë. Miqtë të dashur, bashkë do të jemi nesër në 7:00, vazhdon kafe shjeta nuk dorëzohet për këtë javë. Deri atëherë, kujdes aksidentit. Se s'ka si laçë, jo, për gjithë.